Ministria e Mjedisit, Planifikimit Hapësinor dhe Infrastrukturës ja ka ndërprer kontratën për mirëmbajtje të rrugëve kompanisë Radule Steviqit, I cili është në listën e të sanksionuarve nga SBA-ja. Lidhur me këtë vendim, Zëvendësministri Ysen Durmishi ka publikuar edhe dokumentin e amandementimit të kontratës. Sot është nënshkruar amandementimi kontratës ku pjesë e konsorciumit të mbetet në kompania B Corp dhe Europa Partners, të cilët së bashku I plotësojnë kriteret e dhënjes, ka shkruar ai. Ditë më parë, SBA ka vendosur sanksione ndaj një grupi të krimit të organizuar që vepron në veri të Kosovës, në krye të së cilit është Zvonko Veselinović, si përgjegjës për trafikimin e mallrave, parave, narkotikëve dhe armëve mes Kosovës dhe Serbisë.